Në datën 3 tetor është mbledhur Kuvendi Komunitar i Krahinës së Dukatit, ku është folur për pronat dhe nismat e IKMT-së për shembjen e ndërtimeve pa leje. Për më shumë mbi këtë organizim do të zhvillojmë një bisedë me organizatorin e këtij kuvendi, Edviol Kulluri. Përshëndetje, zoti Kulluri. Përshëndetje. Pse lindi nevoja për të mbledhur Kuvendin e Dukatit? Kuvendi i Dukatit në fakt nuk është mbledhur tani, tani është një rimbledhje, është një riorganizim i Kuvendit. Kuvendi i Dukatit është mbledhur në 19 qershor 2010. Po. Dhe janë mbledhur herën e parë, janë mbledhur 800 burra dukatas, dhe kanë qenë të gjithë nga fshati Dukat. Ndërsa herët e tjera janë mbledhur të gjithë banorët, burra, gra, mbi moshën 18 vjeç të Dukatit, ndërsa kësaj radhe u mblodhën nga gjithë krahina e Dukatit, domethënë nga Orikumi, Dukati, Tragjaci dhe Radhima. Kush janë përfaqësues të këtij kuvendi dhe cilat janë shqetësimet kryesore që janë ngritur në këto takime? Përfaqësues të kuvendit të mirëfilltë nuk ka, sepse kuvendi është një institucion demokracie të drejtpërdrejtë. Pra çdo banor përfaqëson veten e tij, mjafton që të jesh mbi 18 vjeç, edhe të jesh banor i kësaj krahine, ose t'i përkasësh me origjinë kësaj krahine, edhe të jesh në përkrahje të veprimtarive të kuvendit dhe quhesh anëtar i kuvendit. Kështu që nuk ka një përfaqësi të mirëfilltë, por ne zgjedhim grupe pune kur e kërkon nevoja. Dhe për çfarë lind nevoja për të zgjedhur këto grupet e punës? Cilat janë disa nga shqetësimet kryesore? Shqetësimet kryesore që kemi ne tani janë disa. Ato nuk i përkasin vetëm njërit nga vendeve, domethënë po i përkasin disa vendeve të krahinës. Një prej tyre është mos certifikimi i pronave prej 35 vjetësh që kemi kërkuar me këmbëngulje. Si pjesë të mos certifikimit kemi edhe problemin e falsifikimit të dokumentave të pronave ku janë grabitur masivisht qindra hektarë të krahinës sonë me dokumenta se fizikisht ne i posedojmë ende. Janë grabitur duke u falsifikuar këto dokumenta dhe duke pretenduar që janë të personave të tjerë, duke mos marrë parasysh të drejtat e banorëve të kësaj krahine, të cilët janë në përgjithësi janë pronarë të shumë hektarëve, flasim nga pronat e para 45, para 44, ose janë që kanë përfituar nga ligji 7501. Në përgjithësi, shumica e banorëve kanë nga të dyja, domethënë, unë për shembull jam që kam edhe pronat vjetra të mbiemri fisi im ka rreth 700-750 hektar tokë nga të trashëguar nga e vjetra, siç kanë shumë nga vëllazërit dhe fiset e krahinës tonë. Por jam edhe përfitues nga ligji 751 në një pjesë, që është shumë herë më e vogël se sa toka e vjetër që unë kam. Tani, shteti neve ato të vjetrat nuk na jep, nuk na i njeh, edhe pse ne kemi certifikata pronësie të kohës së Zogut, kemi tapit e Turqisë, kemi dokumenta të vjetra që na njohin si pronar. Nga ana tjetër, edhe tek tokat që na ka dhënë me 7501, na kanë mbivendosur me persona të tjerë, me letra të falsifikuara, ose me procese që ne nuk kemi paraqitur fare, nuk na kanë kërkuar si palë. Dhe na ka zbërë. Ju kuptoj, pse akuzoni qeverinë që kërkon t'ju marrë pronat për t'ia dhënë oligarkëve? Çfarë indiciesh keni? Folët për falsifikim të dokumentave, po ku niseni? Nga niseni për të dalë në tilla përfundime? E akuzojmë, nuk akuzojmë qeverinë, të mos keqkuptohemi. Ne nuk kemi pretendime partiake dhe politike. Ne akuzojmë të gjitha qeveritë, jo qeverinë. Të gjitha qeveritë. Të gjitha qeveritë e 33 viteve të fundit, që nga 91 92-shi, kanë qenë bashkëpunuese dhe në unison kundër të drejtës tonë. Sepse nuk na kanë dhënë të drejtën e pronësisë. Kemi, domethënë, jemi banorë autokton me qindra edhe ndoshta edhe me mijëra vite disa nga fiset tona dhe ata nuk na japin. Edhe pse kemi punuar, unë kam qenë jurist vetë te kthimi i pronave, kam qenë jurist specialist dhe pronat e fisit tim nuk i merrja dot, po ashtu dhe të gjithë bashkëfshatarëve dhe të gjithë bashkëkrahinorëve të mi. Kishte një bllokim të qartë. Dhe sot aktualisht janë janë dhënë masivisht me qindra e qindra hektarë në emra njerëzish dhe mbiemra që nuk i takojnë fare krahinës tonë. Disa e kanë marrë gjoja nëpërmjet proceseve të ligjshme si kompensim prone, disa e kanë marrë me falsifikime dokumentash. Por rëndësi ka kjo që si mund ta marrë dikush tjetër në krahinën tonë, kur ne jemi këtu me qindra dhe me mijëra banorë që jemi pronarë të vjetër dhe shteti nuk na njeh neve, po vete sjell një tjetër këtu dhe na kompenson kompenson atë tjetrin në në tokën tonë. Kush janë oligarkët që ju ka, që kanë marrë më saktë pronat në Bregdet? Po, unë nuk mund të flas kush janë oligarkët që kanë marrë prona në Bregdet, por oligarkët janë ata 5-6 që janë gjithë Shqipërinë. Edhe ata janë që pretendojnë, i dinë të gjithë kush janë tani, nuk është nevoja t'i zë unë me emra këtu që të ruajmë dhe pak veten, më kupton se E kuptoj. Jemi dhe në trysni dhe në rrezik, nuk kemi frikë se frikë kemi jo. Frikë kemi se ne dëgjo, ja ku jemi këtu. Shikoj, këtu është vetëm një grup shumë i vogël me me djem, me burra, ne jemi me qindra këtu edhe jemi të sprovuar. Nuk është nga ajo, po nuk dua të flas me emra, s'më Ju kuptoj. me emra. Këtu oli, janë janë oligarkë ata që janë. 4-5 oligarkë që janë, ata pretendojnë që ta marrin edhe Pastaj, kush ka marrë certifikata pronësie me letra të falsifikuara apo me mbivendosje të pamerituar, ata janë shumë thjesht zbulohen se kush janë. Nuk i kemi ne certifikatat si banorë, do për të vazhduar, për të vazhduar këtë që thoni. Partinë Po, më fal. Më fal, më falni ju që ju ndërpres. Ju thoni që shumë prona në Dukat janë falsifikuar dhe i kanë marrë njerëz që nuk banojnë aty. Ju keni qenë dhe jurist po thoni dhe e njihni shumë mirë ligjin edhe procedurën. Si mendoni se ka ndodhur kjo gjë? Si janë keqvendosur, mbivendosur, falsifikuar këto dokumenta? Kjo gjë ka ndodhur nëpërmjet pushteteve dhe qeverive të këtyre 33 vjetëve, të cilët që të gjithë na kanë gënjyer neve, që të gjithë kanë na kanë keqtrajtuar, na kanë nëpërkëmbur, Edhe kanë favorizuar njerëzit e tyre, oligarkët e tyre, klientët e tyre, i kanë sjellë këtu në krahinën tonë, jo vetëm në Dukat, edhe në Tragjas, dhe në Radhimë, dhe në Orikum. Dhe ne jemi të gjithë bashkë, nuk është vetëm Dukati. Dhe i kanë sjellë këtu dhe ju kanë bërë dokumenta pronësore të pamerituara. Kanë vendosur disa frontmen, ta themi shkurt dhe qartë, disa njerëz fasadë aty dhe mbas tyre janë vetë. Edhe se këta njerëzit nuk kanë as me të vjetrën, as me pronat e vjetra të para 45, nuk është se kanë qenë pronarë të mëdhenj. Përveç nja dy familjeve të këtyre ish-çifligarëve që kanë marrë pronë këtu te ne, të tjerët ka janë ose deputetë partish ose njerëz nga këta oligarkët e rinj të këtyre 30 viteve të fundit që i kanë vendosur pushtetet dhe partitë e 33-35 viteve të fundit me qëllim që të përdorin për të na grabitur neve pronat, sepse krahina jonë është tani e themi pa modesti, po është e vërtetë, është zona më e bukur në Shqipëri, është bregdeti më i bukur. Janë vetëm zona e Dukatit ka 53 kilometra bregdet. I gjithi është pothuajse i virgjër, është bregdeti i Karaburunit, nga derdhja e lumit Izvorit e deri Karaburunit deri në Bralet e Green Coast që ka bërë ky. E kuptoj. Përveç kësaj ishte bregdeti i Radhimës edhe një pjesë e bregdetit Tragjasit, fshati Tragjas, që këta e kanë e kanë marrë, jua kanë dhënë njerëzve të tyre. Si ka ndodhur kjo juridikisht? Shumë e thjeshtë, kanë bërë ndërkohë që ne kërkonim të drejtën tonë pronësore, Ta nuk na i kanë dhënë neve, se ne kemi bërë përpjekje, kemi bërë luftë në thonjza, domethënë, i mbani mend të gjitha ato përplasjet e 2010-ës, që jemi përplasur ne me forcat policore dhe mercenare që vinin për të na shtypur për të drejtën tonë. Gjatë kësaj kohe këta nuk na jepnin neve, po ju kanë bërë dokumenta pronësore këtyre dhe neve na kanë bllokuar totalisht. Nuk na kanë dhënë asnjë metër katror. Na kanë bërë sikur ne nuk ekzistojmë fare këtu. E kuptoj. Edhe jua kanë dhënë këtyre njerëzve. Ndërkohë, çfarë dokumentash keni marrë nga IKM? Çfarë kërkohet të shembet në atë zonë? Nga IKMT-ja nuk kemi marrë ndonjë dokument, kemi marrë vetëm intimidime ose Okej. të themi si paralajmërime gojarisht. Dhe kërkohet të shembet Shqip dhe qartë çdo lloj biznesi që është në vende strategjike, në bregdet, në parkun e Llogorait, Janë biznese që kanë nga 20-30 vjet që janë ndërtuar, kryesisht janë një katëshe, maksimumi mund të jenë dy katëshe me dru, me materiale ekologjike, nuk kanë, domethënë, dhe Nuk ka beton. Të gjitha këto biznese anës të lumenjve, anës të lumit të Izvorit, që kemi këtu një lum, sepse synohet që të, shiko, të themi, ne jemi, kemi një bindje, këtu synohet të na shpopullojnë, se po ikën këto biznese, krahina jonë mori fund, se këtu nuk ka, është i vetmi burim ekonomik. Përveç të ardhurave të emigrantëve, është i vetmi burim ekonomik. Në qoftë se neve na prishin dhe këtu vinë bëjnë resorte oligarkët, banorët e krahinës tonë do largohen dhe këtu do shpopullohet tërësisht, do ngelen oligarkët me punëtorët e tyre që do jenë nga shtete të tjera, nga India, Bangladeshi, Maroku, ku di unë se nga do vinë ata, siç kanë sjellë tani, se një pjesë e këtyre oligarkëve provincial që janë këtu kanë sjellë për shembull punëtorë nga Uganda, nga Kenia, nga Bangladeshi, nga vende të ndryshme që i shikojnë për ditë, ne kanë sjellë nga 50 veta, 30 veta, 100 veta, dhe as për punëtor nuk na marrin neve këtu. Që ne jemi pronarë të këtyre vendeve, duan të na rrëzojnë ndërtesat me qëllim që të grabisin pronat lehtë dhe kollaj, pastaj sepse po të mos ketë ndërtesa është e thjeshtë për ata, vinë me një grumbull polic aty dhe na thonë neve kjo tokë është me pronar, largohu. Ndërtesat shërbejnë përveç se për të na dhënë ekonominë neve dhe të gjithë krahinës, shërbejnë edhe për të mbrojtur territorin, sepse janë një farë posedimi territorial që na që bëjmë ne si banorë de facto. Dhe këta duan t'i prishin këto ndërtesa. Duan të prishin ndërtesat e gjithë dukatasve që janë në Llogora dhe gjithë krahinorëve tanë që janë në Llogora, duan të prishin dhe ndërtesat që janë përgjatë gjithë bregut të detit të krahinës tonë dhe përgjatë lumit dhe edhe ato ndërtesa që janë brenda vendbanimeve si Orikumi që kanë funksione ekonomike, biznese të vogla të mesme. Ju kuptoj. Zoti Zoti Kolluri, dua t'ju pyes për këto që ju po thoni, pra për intimidimet e IKMT-së dhe nuk e di nëse mund të përdor fjalën e duhur, kërcënime, jo dokumenta. I keni diskutuar me përfaqësues të pushtetit vendor apo edhe me institucione të tjera, a e keni trajtuar çështjen edhe me këto institucione? Shiko, mbas kaq kohe demokraci ose gjysmë demokraci ose pseudodemokraci, të mos bëjmë hipokritin, janë të gjithë të kapur nga partitë e pushtetet. Janë të gjithë të kapur, nuk nuk vlen fare, nuk Po deputeti i zonës që ka marrë vota tek ju, ju është përgjigjur? E keni kontaktuar? Deputetët, ne nuk dimë kë kemi deputet, nuk i njohim fare. Nuk je, ja ku janë të gjithë këtu, nuk i njohim. Ta kthej nuk i njohim fare, s'dim emrin si e kanë. Më kupton? Sepse po, edhe skema e Po nuk është bërë fushatë, po nuk është bërë fushatë tek ju. E kuptoj, po fushatë elektorale nuk është bërë në zonën tuaj? Nuk ka ardhur dikush të kërkojë votën? Jo, fushatë elektorale është bërë, po problemi është që deputetët nuk kanë më lidhje direkt me popullin sepse kanë detyrim dhe besnikëri vetëm ndaj partive që ju vendosin emrin në listë. Nuk është më ai sistemi i parë maxhoritar ose gjysmë proporcional, gjysmë maxhoritar që deputeti vinte bënte edhe një farë fushate, kishte edhe një farë përgjegjësie. Sot ai e ka vetëm ndaj kryetarit të partisë që i vë emrin, nuk ka më lidhje me ne fare. E qartë, e kuptoj. Zoti Kulluri, çfarë hapash? Po, po të lutem. Të bëj një saktësim, unë nuk them që nuk ka njerëz edhe deputetë edhe nga institucionet vendore që janë dashamirës ndaj nesh. Problemi që është që edhe atë dashamirësi që kanë janë të pafuqishëm kundrejt planeve të mëdha të të oligarkisë dhe të establishmentit të pushtetit 35 vjeçar. Më kupton dhe dhe ata nuk guxojnë. Na i thonë dikush mund dhe na thotë kështu në prapaskenë që shiko nuk kemi çfarë bëjmë. Ju kuptoj drejt. Ka ngelur e vetmja gjë ka ngelur vetëm denoncimi ligjor, denoncimi në organet ndërkombëtare të drejtave të njeriut dhe të ndoshta edhe të gjyqësorit ndërkombëtar si Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut e tjera, edhe rezistencë popullore komunitare. Këto janë hapat që do të ndërmerrni, por derisa të shkoni në Strasburg tek Gjykata Ndërkombëtare e të Drejtave të Njeriut duhet të ezauroni të gjitha shkallët e gjyqësorit në Shqipëri. Po, Ju keni nisur? Jemi të ndërgjegjshëm për këtë dhe ne nuk në mënyrë komunitare nuk e kemi nisur, do ta nisim tani. Për këtë jemi shumë të ndërgjegjshëm dhe jemi absolutisht pesimistë për sa i përket drejtësisë që do na japë gjyqësori jonë shqiptar, që sipas nesh, se ne kemi 35 vjet nëpër gjykata, është Ju kuptoj. ky gjyqësor jep padrejtësi, nuk jep drejtësi. Nuk jep drejtësi, se ne kemi 35 vjet nëpër gjykata dhe nuk na japin të drejtën tonë. Kështu që. E kemi totalisht humbur besimin tek drejtësia shqiptare. Ne do ta ezaurojmë si proces. Po besimin më të madh e kemi tek ndoshta tek mirëkuptimi i institucioneve ndërkombëtare dhe tek rezistenca jonë komunitare që jemi shumë të vendosur. Jemi një numër i madh banorësh të cilët janë të vendosur të bëjnë rezistencë. E kuptoj. Se si do ta bëjnë rezistencën, atë do ta shikojmë, do vendoset bashkarisht aty në Kuvendin Komunitar, por krahina jonë ka një farë historiku për këtë punë. Edhe nuk e di, ne ideja jonë është kjo që këta, këta pushtetarët duhet t'i vënë gishtin kokës dhe ne nuk kërkojmë që ata si thua të mos futen në krahinën tonë se ne e kuptojmë që ata janë pushtet, edhe pushteti, flasim komplet me këmbë në tokë tani në gjendje faktike. Pushteti ju jep një farë autoriteti, ju jep një farë një farë të drejte si thuash, jo të drejte të drejte, po të drejte fizike që ata të vinë dhe të bëjnë ato planet e tyre, po ne duam të na përfshijnë dhe neve. E kuptoj. Në planet e tyre, në qoftë se, nuk themi mos hajdeni fare, po jo të na konsiderojnë se ku ne të ekzistojmë, se do na detyrojnë pastaj që të bëjmë rezistencë ë si bishë e tërbuar që vendoset në me shpatulla për për humnerë, kupton? Edhe po na vendosin ashtu, ndoshta e them Me pak jo modesti, po ne jemi lebër, shumica edhe e kemi kokën me cepa, kupton, nuk duhet na shtrëngojnë deri atje. Unë ju falenderoj. Të na marrin parasysh. Ju falenderoj zoti Kulluri që që folët me ne në lidhje me këtë situatë. Ju në mos gaboj do të mblidheni të dielën sërish për të ndërmarrë veprime, mblidheni periodikisht. Një në dy ditë. E kuptoj. Ne mblidhemi një në dy ditë ose në tre ditë, po mblidhen kryesisht grupet e punës, siç janë grupi i djemve që janë këtu, ja po e tregoj në mënyrë të shpejtë. Janë grupe pune, grupe me djem që qëndrojnë në gjendje gatishmërie dhe për mbrojtje fizike, po edhe për të bërë punë të ndryshme si kontaktim me komunitetin e tjera tjera. Jemi Jemi një numër i madh djemsh të rinj, përveç se kemi suport nga burrat, nga gratë. Nga familjet tuaja, e kuptoj, e kuptoj. Po, jo, jo vetëm familjet, janë edhe një pjesë e madhe e komunitetit krahinor që nuk është direkt e interesuar, na jep suport dhe i kemi solidarizimin e tyre. E kuptoj. Mirë, unë ju falenderoj për kohën që na kushtuat dhe shpresoj që ta gjeni të drejtën tuaj atë që ju mendoni se realisht ju takon me dokumenta edhe të trashëguar nga të parët tuaj. Faleminderit shumë dhe juve që na dhatë mundësinë, sepse në përgjithësi mediat nuk është se na pasqyrojnë shumë, ju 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 jemi mirënjohës dhe juve që na dhatë mundësinë të shprehemi, të, të shprehim shqetësimin tonë. Edhe një thirrje të fundit për të gjithë shqiptarët, po edhe për pushtetarët. Gjithë shqiptarëve ju themi të solidarizohen me ne dhe të marrin shembullin tonë për t'u organizuar në mënyrë komunitare, pa pjesëmarrje politike dhe partiake, për të drejtat e tyre. Pastaj kush ka qejf partitë të vazhdojë me me partitë për pjesën politike. Ndërsa pushtetarëve ju bëjmë thirrje që Na merrni parasysh, mos mendoni se ne nuk ekzistojmë sepse do na detyroni ta tregojmë ekzistencën tonë. Na merrni parasysh të gjejmë një gjuhë, të gjejmë një mirëkuptim. Faleminderit shumë. Ju përshëndesim gjithë shqiptarëve edhe shpresojmë që na ndihmojë e drejta jonë, shoqëria shqiptare edhe Zoti. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit me ne dhe unë uroj që ta gjeni zgjidhjen të gjithë së bashku. Kemi qenë me Edviol Kullurin, organizator i Kuvendit të Dukatit. Do të shkojmë shumë shkurt në reklama dhe kthehemi në pjesën e fundit flasim për sport.